Da drejtësia. Po, dje parë ju falemdejt juve dhe i kërkoj falet gjithë opinionit publik firak që unë bej pjesë dhe njoh firin komplet dhe si një besoj që firin më ka respektuar gjithë jetën time të bukur. Por për fatkesisht si prind ose i larguar si gjithë neve vëllezërit tanë u largonë në Shqipëri e për vitë dhe sot nuk do dhe me mu të them që nuk quhem me qytetar shqiptar. Po jam gjithmonë shqiptar, se kam nenën, gruan, fëmijët këtu. Vite para në pabesi, kjo lloj familje rrëmbet ose më rrëmbejnë vajzës me mashtrim pu martesë. Pasi çdo gjë në fillim nuk fola. Për respekt ose për turp, kundrejt, tërfije që më njifte, do të thotë që ti nuk e jaftë, që ti ku vajzë nga shpija, dhe kjo është e vërteta. U të tërë, në Shqipëri dhe bera, mu të them, paqe me fëmin tim. Dhe u largoha për sëri dhe shdo gjë, po shkonte gradërisht shumë mirë, se kjo është e vërteta. Bas pak vitesh, u lindi fëmi, nese, e të rojë, Noemi që është një fëmijë mrekullueshëm që ka bekuar Perëndia dhe jo unë, filluan grindjet. Ish dhendri ose ky lloj plere e shoqërisë shqiptare që mund ta quajmë, filluan të tradhtonte dhe erën fotografitë dhe shumë veta po thoshin që u konstatua dhe me fakt. Dhe vajza merr djalin telefon dhe i thotë: "Ktheu, hajde me merr se nuk rrim me këtu se im bu burrim po bredh me të tjerat, unë nuk kam se rrim me këtu." Dhe vjen në shtëpi. Mbas 5 ditësh se unë nuk ndodhesh në Shqipëri, vjen dhe kërcënon shtëpinë time me armë. Mi vjen një pler e shoqërisë fierakëse shqiptare, kërcënon shtëpinë time me armë. Dhe fundit nesër, nuk fola, po ja përsëris. Për shumë gjëra, as denoncova, as bera, se po e përsëris, i kërkoj falje opinionit fjerak, se u e njoh firin, gjysmë firit, kemi qenë shkollën, puna, në aktivitete, si në çdo lloj periudhe. Nëse pasi arrestojnë fillon e jema që është një copë ignorante, më mashtruese, më i tij grande. Filloi që gjoja armën herë e parë kishe marrë shpinë time që unë e denancoj publikisht në prokurorinë shkallës lartë dhe në gjykatën e lartë për mashtrim. Ka dalë në televizor ka dhënë që armës që e marrë shpinë time. Atëherë policia e Firit nga krimet, nga rendi, pse nuk kontrolloi shpinë time? Pse nuk u kontrollua shtëpia ku ishte gjetur arma? E dyta deklaruan që unë kisha ndërhyrë në prokurori për ta çuar tek në Zari, ku që nga një bugi që me, dhe paka shumë e di se njof një shumë veri. Vje kej pasi dhe krye bashkëjaku në Elieze, kam edhe shok dhe shumë i, me jetë, nuk ka problem, në veri. E dyta unë kërkoj gjë. Nuk e di se si e mendoni ju. Tani, me gjithë të arë, me gjithë të provë, me gëzhoja, mërë pengë shtëpin time, armbare pa lejë, rezistencë dhe opinionit publike, gjithë të gjera. Ky zoti përkurim, zoti shirim, si në i biri kujtim, si zë hajrijes. Unë e denacoj publikisht, jo sot, nuk e imbaru akoma, dhe zoti pira sota, tani me gjëndodhe i e liruon, dhe i ku i me bi, letë përgjigjen ata. Ose gjithë opinionit publik shqiptar dhe direkt akuzoj, ish ministren e drejtësisë. E gjithë opinionin e prokurorin ku ishin dhe e përgjithshmja mi të gjitha ku shjanë këta mjekër, këta lloj sa anë pirsh pas a lëshuar i deklarat të til që kjo që nga një sëmurma shko në zari dhe arrin që të vi të kthehet prapë në shtëpi e të bëjnë ata akt që beri me edhe krim shpintime. Tani unë po a shpreh publikisht, më vjen keq opinionit të fierit. Po e përsëris për dytën herë, jemi rritur, jemi berë, e njoh diçka. Unë këtë nuk do ta kaloj në plumb, pik, në varje.
i bë gjithë thirrë dhe gjithë në varje. Ajo dhe gjithë familja ti në burg. Se ishte familje që jemi shtetë nga e jemi të një copë ignorante, plera. E që i farë plere, që i thoshtë të bitë, jo po të atojo të berë, kaqë. Ju faleminderit, me një respekt të gjithë. Shokve, miqve, kushurinjve, të miqë që kam edhe gjithë opinioj publik fja që më më shteti pardije në varrimin e vajzës time që sot bënda 23 vjeqe, atërë, se dikush mua do më akuzoj që vajza ime kishte qoftë 0,01% dhe më baj prinsip penale. Në momentin e ngjarjes, kush ishte me vajzën tuaj? Ishte nuse djalit, që dio bera gjysh, ishte vajza që i